Ma vështirësh me pas flokë situata me rritje fëmi. Tash... Sa është kogja? Me rritje fëmi. Normalisht. Kushtet sot janë më të... Kemi pa dhe flokë me bojt kesi kështu, gjota nuk është e letë. Jo, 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 farë, farë. I mbajmë që me vajera me gjyra. Mundojmë t'ja bëjt dhe babin të pak. Tani kesi që është rritë e njefë cikletin e flokëve, e permanentit dhe... Gjithë si, u kam kryu këtë imazh që në fëmijërinë time, ka qenë pasioni im, ka qenë muzika heavy metal. Pastaj me kalimin e kohës ndryshoi repertori. Kjo ka qenë pas, unë kam qenë baterist, drums, si thoni ju. Pastaj me kalimin e kohës duke futur në karrierë. Se mos shumë me flokë tuat. I prej u Sabjani flokët, i shkurtoj. Po, kurioziteti është, a i ke tuat, a? Apo, a? A tuat janë, po të mjetë. Këtës janë të mjetë, ti ke tuat. A këtës janë tuat, kësi. Ja. Kësi shto. Kja e ko një të mirë, kësi që e prana në përshamu. Eshe sinqert. E prana në dhe që i banë Photoshop ka në ere, kështu. Gjitha. Kësi e shumë e sinqert. Ta shi, në gjanë babës vetës. Normal që dalla bje në ndarë. Publiku shu të do të sinqert. A dhe unë është dojmë gjithmonë. Bravo, sigurisht. Për një ishe, konga ma e rije me vlonin? Me vlonin e përputhën. Po, me vlonin. Edhe Arjani kishë morë pjesë. Po, edhe Arjani ka marë pjesë. E kena realizu par di, e kena gjiru. U ka mundu sot për të ditën edhe është transmitu në ora 6. Edhe ka pas... Këtë që ka. Kapë që ka. Ka që një batut e Arjani Konomit. Këtë që ka. Unë e kam pasi këngë të vjetër. Me binjaket këtë marë e këtë lë. Dikur ka qenë mega hit. E kena rikëthy. Edhe jemi i drejtë suksesit. Po dhe me Vlani ka shku shumë mirë, unë i kam pas 2-3 bashkëpunime tjera. Me Vlani është një dia që ka shumë fullnet, e ka shumë dëshirë muzikën. Edhe Zoti Allahu që nga i matë dhe me ndoka për gjithë, për jashtronë karjerën. Edhe kesin e konkretisht ka?